Kush të ka larë Sektori banjën për- banja. Kush t'i ka larë banjën më përpara? Kush ta ka bërë sektorin e banjës më përpara? Jashtë e këtu s'ta ka bë njeri, sigurt. Po jashtë kush ta ka bë? Eca duke banja, urgjent. Kush ta ka bërë? Urgjent tash. Të La e banjën aty. Kush ta ka bërë jashtë sektorin e banjës? Sektori banja. Wow. Priti që të vinin tërë tash që të sollin zarf të zi? E vetmja gjë që të diskutua nga zarfi i zi ishte që ja, ja kalove Kristit. Se Kristi u mërzit që nuk e solli ai zarfin e zi. zarfin e zi. Dhe kur i ka pyeta Vetëm thash vetëm vetëm se diskutuan marrëdhënie me ty, që diskutoi Lorna. S'ka problem. Asnjë gjë tjetër, askush nuk të erdhi. Po se ka më ne ke zarfi zi, unë ti e ke o bishe, vajta i thash pse i pezullu të gjithë për mu, ta dish këtë pjesë. Tash i ik merru me vete, loz me kukllat e tua. Si u ndjeve? Që ti të pezulluan për ty. S'ka që të duhet. U ndjeve mirë. S'ka që të duhet ty. Vajte i dhe pishinës rreth e vërdall duke thënë baba baba. Tek, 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 tek. Sektori banja. Ec aty. La banjën e mos fol. Kaq të fjalë di. Nuk di në një gjë tjetër. Pse nuk pyet? Të t'japim në një Po as nuk dua mu, që të pyes ty mu. Unë ty të kam Një thy gjë kurrizin o daja. As nuk qof dot me sy Po këtë më thot. shef tek pasqyra. Po të shoh se s'kam ç'a bëj, rri këtu të shoh Gjithmonë ty, po kthehesh mbej këtu nga të shoh ty, pasi. ç'a të bëj ty. Gjithmonë kthehesh nga pas kur je me mua. Gjithmonë nga pas nuk kthehesh.